Përshëndetje nderuar dëgjues të Radio Sinqalli, jemi sot në emisionin Art, Kulturë dhe Trashëgimi dhe kemi kënaqësinë që kemi prapë profesorin dhe arkeologun e nderuar profesor Neritan Cekën. Sot do të flasim për zonën e Shpallit, profesor që ju e njihni mirë dhe familja juaj ka histori nga ajo zonë sepse domthon babaja apo gjyshi juaj ka ndërtuar dhe shkollën e parë në Shqipë dhe traditat kalojnë brez pas brezi dhe vetë ju po e përcillni këtë domethënë kënaqësi që quhet mosimdhënies, po edhe arkeologjistë kë vajza juaj domethënë. Pse kjo zonë profesor është e veçantë dhe ngelet si e pavarur në Shqipërinë e Mesme dhe në traditat e kulturës popullore? Duhet që historia është e hershme, sepse ishte një zonë kalimtare nga Lugina e Shkumbinit për në Luginën e Devollit, në zonën e sotme të Gramshit. Dhe rrugët kalonin në pjesën e Shpatit sipër, për të evituar prrenjt, se ishte proj gostimës, lumi gostimës që quhet, dhe vetë vetiu ishte detyruar rrugat nga Kalaja e Elbasanit, që u rrithe me lua në kone Mehmeti II, edhe veçanërisht nga shekulli i 15, kur bë Elbasani një qendër administrative dhe tregtare, rruga për të dalë për të shkuar në Gramsh dhe Mututje, pasaj për në Korç, se kjo ishte rruga e karavaneve, kalonte në Shpatin e Sipërm, pra ngjitesh në Shelsan, Leshan, Gjinar, vazhdonte për në Zavalin, dhe pasaj zbriste për në Gramsh. Si rrjedhim, ishte edhe zona ku ngritën kishat e parat të ishin modeste nga pamja, kur i shef nga jashtë duken si shtëpi, sepse Perëndoria Osmane asaj kohe nuk lejonte ndërtime madhështore, ato duhet ishin vetëm xhamiat, dhe por që brenda ishin galeritë vërtet arti. Dhe këtu zhvillohet talenti i Onufrit që ishte nga Neokastra. Neokastra ishte Elbasan, qyteti quhesh në fillim qyteti i ri, emri Elbasan vjen nga turqishtja, do të thonë e pushtova Vurador, ishte sultan Mehmeti II që i dha këtë emër, dhe Onufri vetë, me atë krenarinë e tyre, nuk mund ta quante nga Elbasani vetëm, po quante nga qyteti i ri, nga Neokastra. Kjo është arsyeja që Shpati ruajti një identitet edhe për një arsye tjetër. Mendoj që ishte vendi i dërstilave në Gjinar, po të kaloje 50 vjetë për para, të duke e sigurishe në një skenar filmi të Don Kishotit, në qovë se kujtoni atë aventurën e Sancho Panchos me këto, me dërstilat, që janë mullinjt me ujë, që kanë të mëdhej që rajnë ato stofrat për leshi, i njëshin, dhe kishte një agjensi, shte habiqme për konë, kishte një agjensi në pazarin e vjetër të Elbasanit, ju duhet ishte shumë e vjetër, ku ti shkoj edhe qoje qilimat, qoje për tilar, velenzat, që nuk lajnë kollajnë shpi, dhe i të jip të vetëm ishte një gjë shumë e thjesht, të jip të mërë të një shkop, relativisht njom, bënd të ca prerje të këshkopi, e pris të për gjysëm dhe të jip të gjysëm në shkopit, të prerë vertikalisht. Dhe kjo ishte fatura, sepse ati ndërstila nuk ishte mundësi që të ruan të identitetin e madhit kështë e marë. Pra dhe kjo, fakti që ishte industria, mund të ishim 15 ndërstila vetëm në Gjinar, jep të përsëri dhe një loj forca ekonomike. Kështu që pa tjetër dhe kulotat e malit bukonit, dhe këto bërnë të ruash ku identiteti cili u shprej dhe në faktin që ruajti besimin, rritin ortodoks, dërsa pjesa tjetër, një pjesë e Shpatit poshtëm, dhe gjithë Lugina Shkumbinit, përgjësi, përveç Kalas Elbasanit, ndruan fenë. Dhe lidhja midis Kalas Elbasanit dhe Shpatit ka qenë tradicionale. Ne kemi pas dhe disa prona, po në Shpatin e Ullut, dhe gjyshim, shkoja dhe si mësus njësoj si Petronini, Luarasi. Pra ishte një mësus shëtitës, të meloj disa shkolla, pra thuat që është hapër shkolla Shqipe në 1908,
Por ata që hapën ishin tamam nxënësit e Hysen Cekës që ishte atje që nga fundi i shekullit 19, që nga viti 1890 e ca dhe del në raportet e spionëve austriak ose informatorëve, po themi mos përdorim fjalën spion, që është Hysen Ceka i cili bën këtë aktivitet në shpat. Përveç që ai ka shkruar në atë kohë, ka shkruar disa artikuj tek revista Albania. Fajkonisës ku edhe emri ti, po themi, pseudonimi ti ishte një shpatarak, do ne kishte identifikuar vetëm me shpatin. Profesor, këtu në, do të thonë në këtë realitet që është zona e shpatit, ne shfaqim edhe ato që quhet në teoritë historisë dhe kriptokrishterimi. Pse ndodh në këtë, do të thonë kriptokrishterimi është që personat paguajnë taksat në perandorinë osmane, shfaqen sikur janë të besimit të musliman, por në shtëpi të gjithë ritet janë ortodokse dhe ndodh një fenomen shumë të fortë në këtë zonë. Kjo ishte një lloj dinakrie për të shpëtuar ndryshimin e fesë që u bë, sidomos në shekullin 16. E pas një fushatë të madhe të perandorisë osmane për t'i kthyer në musliman sepse vetëm muslimanët kishin nevojë për kishin të drejtë të shkonin luftëtar. Po vajtja në ushtrinë atko ishte fitim, se ktheshëm me plashkën e luftës. Ishin akoma perandoria osmane ishte akoma në ekspansion fitore dhe pas disfatës së Vjenës kjo ndërpre. Por kishin gjë tjetër, që ata që ishin musliman nuk paguanin taksa në fshat, por kishin detyrim ushtarak. Kur i merrnin, i qonin në ushtar, qonin të nizam, që quash, mund qonin nga erë dhe s'ktheshin më, se shkonin deri atje, si që thot, ku piqe i buka në djel, në Jemen, kishte shqiptarë që shërbenin, në gjitha gradat dhe mundshme. Dhe, që bën shpatarakët, me një gur vran dy zoq, pra, duke u këthyar formalisht në musliman, registroheshin Elbasan si musliman, pra, Josif Qosja ishte i Suf Qosja, një nga personazhet e mëdhej të patriotizmit shpatarak, dhe kështu me radhë, kur zbrisën Elbasan ishte i Suf. Kur ngjitesh në shpat, ishte Josif, shkonte në kish, pagëzonte fëmijët, mbanin priftin, edhe mbanin korrespondencë me qendrat e mëdha kishtare, pra pregatisnin priftrinit e tyre, ishte një qendër lëvizjes të mendimit fetar, filozofik, përveç që zhvilluan edhe artin e tyre. Pra, kemi tre kisha, vetëm pikturuar nga Onufri. Përveç asaj që nga ky ambient, del Konstantin Shpataraku i famshëm. Kuptoj. Profesor, Thoma Meksi thot që me gjithë se jemi në Shqipërinë e Mesme, në këtë zonë, është e pasur dhe përveshjet e kulturës popullore. Me ndohet 35 kostume. Ju si arkeolog, do më thënë, keni bërë dhe gërmime në këtë zonë dhe mendojt që këto veshë janë dhe të periudës i lire të shekullit 2-3 dhe vim pas taj gradualisht duke ardhë dhe po mendohet në gjurmën e 35 veshjeve, jo vetëm gjubletat, mendohet të derdhjet e, do më thënë, nga meshkujt të pandoflave, të gratë stolit, dhe është interesante se ne jemi në Shqipërinë e Mesme, mendohet që Elbasanin e themeluan do të thënë qytetin që të urbanizuan turqit, por është më i vjetër, dhe kultura popullore dhe ajo që quhet veshja e qytetare, do të thënë është shumë e larmishme. Kjo pse ndodh prapë në kjo, po themi, ne si arkeolog e kemi të vështirë ta ndjekim procesin e veshjes sepse nuk kemi shumë dokumentacion nga antikiteti, por cili është dokumentacioni jon? Sepse kur paraqiten në reliefet e asaj kohë, edhe nga Beçi kemi reliefe, cilat janë veshjet e grave, është linja që ekziston dhe sot, është një linjë me mëngë të shkurtra, mbi cilin ka një veshje tjetër, që është pa mëngë, edhe me prerje 4 këndshe ose 3 këndshe në gjoks, edhe nga njerë ka dhe një labane, pra, hidhet një lloj gune, e cila është me kapuç në rast të shiu, dhe kjo ka ekzistuar deri vonë, po në zonën e Labris, jo në zonën tonë, në zonën e Elbasanit, të i mbanin barit, po nuk mbash në shtëpi. Pra, dhe që ndonë në atë ko, numri i zbukurimeve që gjemë të gratë, shumë i kufizuar.
Kemi këtë rëndes që kanë kostumet e sotme, që arrin deri sot të malësive të Elbasanit, ku më të ngarkurat janë shpati, polisi që ndryshon, dhe labinoti, pra në një hark vetëm 10-15 kilometra, po të themi, në dy anët e shkumbinit, të gjenë tre, për të mos thënë Godoleshi, ka prap një kostum tjetër. Kuptoj. Dhe Belshi ka një kostum bashkë me Sulovën, ka një kostum tjetër. Dhe ky është vendi ndoshta më i pasur në kostume që ka Shqipëria në një territor kaq të vogël, kaq të ndjeshur. Ka një arsyetim, profesor, apo lidhet me rrugën e Ignatia, me tregtin? Arsyetimi natyrisht është rruga e Ignatia, e cila rigjallërohet, sjell pasuri, një pjesë e zbukurimeve vin nga Konstantinopoli, fillon gara e zbukurimeve, një shoqërie se vin nga Mesjeta. Një shoqërie mesjetare, siku gruaja fiton një vlerë të re për në qeverisjen e shtëpisë, ku burrat largohen nga shtëpia dhe është gruaja që prezanton fuqinë, pasurinë e fisit, siç kemi edhe në veri, xhubleta, ato mbledhjet që bëjnë gratë, vajzat e Kelmendit për të manifestuar kostumet dhe atje të ngarkuara me zbukurime të shumta, janë tipike jo vetëm për Shqipërinë. Moda ishte europiane dhe kjo po edhe në për filma, keni parë se si janë ngarkuar aristokracia, jo vetëm aristokracia, po të gjithë. Pra, kjo shfaqja e një veshje, nuk mund të themi moderne, po aristokrate, është tipike për Mesjetën, ndërsa antikiteti nuk ka një lidhje direkte. Nga antikiteti ne për gratë trashëgimojnë linjën edhe pamjen që pastaj kthehet në jelek, kjo pjesa e sipërme, dhe për burrin jemi 100% sigurt me fustanellën se është gjetur në dimal. Pra fustanella nuk paraqiten shumë herë burrat, por kemi një paraqitje në Muzeun Kombëtar, është unik, një relief në 3D, po thuaj në 3 dimensione, cili paraqet një mashkull me fustanellë. Do thënë arsyetimin e duhet ta bandojmë gjithmonë në krahun e rrugës Ignatia, sepse kjo nuk është një shoqëri vetëm bukolike, por edhe shoqëri tregtare, sepse rrugët shkojnë në Selanik dhe më vonë. Absolutisht. Dhe kjo është korridori që në politikë quhet korridori 8 nga ana. Patjetër, dhe ishte ngajherë ishte transversal, do një rrugë gjithmonë rruga e karavanave ka kaluar në dy drejtime, rruga e vjetra Ignatia ku ishte qendër Elbasani. Po ka dhe një rrugë tjetër, e cila duke u nisur nga Durrësi, vjen Elbasan dhe pastaj nuk ndjek shkumbinin, që ishte shumë i vështirë në atë kohë, dhe kanë gjetur rrugën e Shpatit, dilën Shpat në Gramsh, edhe dilën pastaj në duke ndjekur Devollin e Sipërm, dilën në Maliqe dhe në Korçë. Dhe kjo është rruga më e konservuar e Ignatia, rreth 160 km midis zonës Polisit dhe Priskës. Është më e konservuara në komunikuar Walter Shtylla, që ka qenë drejtori. Më unë kam ndjekur, në fakt ndjeksi pare kësaj rruge në terren kam qenë unë dhe Lazar Papajani, dy Elbasanës nga Kalaja, që në kohën që unë isha drejtori i Muzeut të Elbasanit, pra në vitin 68-69, kemi bërë një ekspedit ku kemi shkelur të gjithë rrugën e Ignatia me këmbë. Dhe atë kohë ruhesh në mënyrën më të mrekullueshme, sidomos që nga Miraka, ku kalon lumin e shkumbinit, sepse pjesa tjetër shkelur nga rruga turke deri ke rruga moderne kalon mbi rrugën e Ignatia. E ke poshtë gjithmonë dhe nuk e shef dot. Kur zgjatje mund të ecësh në këmbë për 10 kilometra deri në kufirin me Maqedoninë. E së deni qaftan, që ishte pa mundur të shkojë në atë kohë, se ishte breskuvitar, dhe pastaj ndiqet nga emrat, se një nga emrat është Klavdanon, që është qaftan, është emër shqip i mirëfill, pastaj është Ori, Lihnidi i dikurshëm, Heraklea, që është Bitolia e sotëm, manastiri i dikurshëm, dhe pastaj vazhdonte për në Selanik, ku janë gjetur dhe gurët miliarë, të cilët të regojnë që emri Ignatia nuk vjen nga Shqipja, si shto është për para. Ignatia, do në rruga gjatë, ka dhe interpretim tjilë, as nga qytet Ignatia, në Itali, ku duhet ishte pika e fundit, fakt pika e fundit e via Apia, është Brindisi, ku janë dhe kolonat, që të regojnë fillimin e rrugës Ignatia, edhe
Pastaj Durrësi, nga Durrësi shkonte në Selanik. Profesor ngelet dhe një tezë, ne folëm për shpatin dhe për krishterimin, por krishterimi vërtet është dhe në Kalanë, në lagjet e Elbasanit, dhe mendohet që janë dhe familjet e mëdha që mendohet, Gjuvanët, Popat, që kanë zirë dhe emrat nderuar, por dhe vetë familja juaj. Kjo ka një lidhje, profesor, të krishterimit vjetër në, në teritor? Pse ishte katedralja, e, edhe ishte lidhur dhe me, me manastirin e Shionit, ishte afër, që ishte prapë një qendër e rëndësishme. Ka qenë dhe në fakt, ka qenë edhe në aty afër Shionit, në Mamër ka qenë edhe një nga qendrat e fundit të Peshkopatës Arbrit, e cila pastaj u shkput iku për në veri. Po jemi në territor bizantin. Po jemi në territor klasik bizantin, të themi të traditës kishtare. Edhe si rrjedhim u krijua kjo lidhje midis Kalas edhe familjeve që ishin rreth, gjithë familjet ortodokse janë rreth kishës, ngjitur me kishën. Kurse në periferi janë familjet bektashiane, në ku bënte pjesë edhe familja e gjyshit tim, po themi. Mehmet Çelirama, që ishte pronari i vërtet i shtëpisë ku pastaj u fut si dhëndër dhe edhe gjyshi im. Kjo përcaktoi pastaj edhe një marrëdhënie midis komunitetit ortodoks dhe atij bektashian ose musliman. Dhe të gjithë familjet bektashiane ose muslimane, si që dhe familja Ceka, kishin një nun në pjesën ortodokse, ose një vlam në familjet ortodokse. Për shembull, Hysen Ceka që ishte gjyshim, ishte vlam, do në kishin pirë gjak, me të jatin e Dimitër Shuderikit, me Simon Shuderikin. Dhe Lef Nosi ishte nuni i babaj tim. Dhe kjo krijonte sigurinë për komunitetin e ortodoks që mos prekej. Nga herë kishte edhe reakcione të fanatikve musliman kundër ortodoksve. Dhe kjo s'ka ndodhur kur në Shqipëri për faktin se ishte krijuar ky koezion, cili duket që bënde pjesë në ndërgjegjen që mbi musliman dhe mbi të krishterë, mbi ortodoks ata ishin shqiptarë. Kështu që cila është veçoria për shpatin? Shpati ka furnizuar me familje kryesisht Durrësin, pra pjesa më e madhe e shpatarakëve. Nuk vinin Elbasan. Pra nuk kemi ne familje, mund të ketë pak familje me origjinë nga shpati. Unë nuk jam futur, sepse identiteti ka i tyre shpeshherë ka humbur sepse quhet Papajani, nga që kishte një prift. Apo në këtë rast Popa, që ishin prapë që vjen nga priftrite e kishës, e ortodokse. Kështu që dhe ka bardhi, ka familje që është e vështirë, pasaj ti përcaktosh se nga e kanë origjinën. Po familje tipike Toçi, për shumë, që është një nga familjet më identike të shpatit, është në Durrës. Dhe ka të sa familje shpatarake që janë në komunitetin ortodoks të Shkodrës. Në ato 100 familje të famshme, Shkodrane ka disa që vinë direkt nga shpati, si që kanë ardhë dhe nga zonat tjera, kryesisht nga Kavaja, nga Reka e Dibrës, që ishte komuniteti ortodoks shqiptari i Maqedonisë veriut sot, apo nga Ori, edhe nga Struga. Profesor, ju përmendët që muzeu, sepse ju keni punuar dhe jeni themelusi muzeut të qytetit Elbasanit, dhe në traditën shqiptare të kësaj që quhet një traditë që nuk lindi asë në vitet e 10, por është dhe pak më e hershme, kur ndërtua universiteti. Sot këto qytete duan që të preken nga turistët dhe muzet marrin një atribut më të madh. Mund të në thonë një diçka që dhe më thonë duhet funksionojnë dhe tjenë më dinamika dhe të quen muzet brënda qyteteve? Këto quen përthama, nukleo. Pra, cilë është fati Elbasanit? Fati Elbasanit është që zbuluar kisha me mozaik të Rabi Bezistenit. Rabi Bezistenit është një nga monumentet e natyrës, bashkë me qesmen, se është pjesë edhe identitetit e Elbasanës, bërën pjesë ke këngë Elbasanës, në qovë sa ashtu. Dhe aty është shpia Sejdinit,
ku është instaluar muzeu. Pra, në qofë se ne e regulojmë mirë, pra e bëjmë, e mbulojmë kishën, gjejmë mënyrë që ajo të jetë e hapur, mozaiku që është një mozaik i jashtëzakonisht, ta restaurojmë. Ka mbetur pa restauruar, kjo është gjendja. E Shqipërisë është që nuk di çfarë ka në një farmase. Dhe Kalaja ka prapë shanset e veta, sepse ka bërthamën qendrore ku është katedralja, dhe rreth janë sa shtëpi të mrekullueshme, akoma të paprishura. Nga një anë ligji i ndalon pronarët të ndërtojnë ose ta riparojnë me forma të reja, por nuk inkurajon që brenda kësaj strukture, sepse shteti ka për detyrë anën e jashtme, duhet ta financojë shteti. Pronari ka për detyrë anën e brendshme, por duhet krijuar kredi me përqindje të ulta në mënyrë që pronari ta vërë në përdorim dhe jep në mundësi për atë që quhet bed and breakfast. S'ka nevojë të ndërtohen hotele shumë të mëdhej në Elbasan, në qoftë se nuk janë shfryzuar, edhe mundësi ti ka vetë Kalaja. Në qoftë se Kalaja, siç ka filluar, ka disa restorante ku bën pjesë edhe Skampini, që është brenda në Kala, dhe ka një pjesë të gërmimit arkeologjik. Por rreth tij ka një zonë të madhe që mund të kthehet në një zonë arkeologjike, po të gërmohet, është e pandërtuar, nuk do ndërtohet, është parking edhe kështu me radhë. Dhe kjo mund të japi mundësi që me të vërtet të kthehet në një zonë turistike, nëse restaurojmë hyrjet. Ka projekte për restaurimin e hyrjeve. Ku kalon të Via Ignatia, hyrja dhe dalja, pa themi, drejt lindjes. Profesor, do t'i bëjë dhe një pyetje tjetër, se ju përmëndët, të më thënë, Onufrin e Madhë, por është dhe vari Kostandin Shpatarakut në këtë zonë. Pse shpërthen muralja, ikonografia dhe tradita kishtare e pikturimit për dhe ikonografisë në këtë zonë? Ka një arsye, të më thënë? Se gjithmonë, duke qënë se u thatë dhe Dimali dhe Berati dhe rrugët janë komunikuse në përmjet Beqit, këto janë dy zona që kryshtërimi jep dhe merë me njëra tjetërën, por vet zona e Shpatit dhe vet katedralit që janë ndërtuar dhe kishat që janë ndërtuar brënda kalesë, kanë një ikonografi të mrekullueshme, duke si kur është një vënd piktor, është një vënd didik. Pa tjetër, këto ishin shkolla, në kuptimin jo e shkollës ku jepesh mësim, por që marim Grabovën, që është dhe më izoluar akoma, nuk e dija keni qenë në herë, do në mezi arrinë Grabovë. Dhe Grabova ka një tradit në krimin e, po themi, e piktorve të shkuar Grabovar. Edhe Katrot, ato që quen Qetiri, Zografët, e këshu me radhë janë familje të cilët vazhdojnë për disa qindra vjetë, kalojnë nga babajt e kibirit e kinipi, sepse nuk ishte një artë i mirëfilë në kuptimin e arteve që zhvilloheshe në përëndim. Ku nuk bësh do të djali piktorit madhë, nuk bësh do të piktorit madhë. Sepse këtu janë e jemi të rrethuara nga ikonat. Pra është e standardizuar dhe rallë janë piktorit të cilët brënda një familje dalin nga themi artizanatik, në fakt janë artizan, që dinë shumë mirë se si shtrohet, si suvatohet vëndi, kur është ta fresk, se si bën njyra, dinë të t'i gjenë të njyra, se nuk është kollaj, se përdorin 20-30 njyra, nuk është 3-4 njyra vedëm. Pra, edhe në këtë drejtim duhet ishin artizan, si që është dhe roba qepë, si i kohës dhe këshu me radhë. Dhe brënda kësaj tradite dalin pa pritmas figurat ku duket edhe talenti artistik, si që shton Ufri. Por edhe, unë jam sigur që edhe Kostantin Shpataraku, ne nuk kemi generologjin. E kemi Onufrin, kemi djalin në Onufrit, dhe pasa kemi Shkputje dhe në del pas një shekulli, ose në qikë më shumë, në del Kostantin Shpataraku. Dhe ne shpesher nuk e thonë nga janë, apo vë vetëm emrin, nuk vë fare emrin, apo e ka mira ikona. Ako Onufrin e mendojnë nga Berati, por a i shkëllqimin e mathe ka në Berat, dhe origina mendojt jetë. Por Neo Kastra është Elbasani, nuk është që unë jam Elbasani, se do t'i marë Beratas dhe. Pastaj duhet kemi një gjë që, kër u kryua Elbasani, një pjesë e popullsisë Elbasani të umur nga Berati, Zanatëshit e tjetë erdhe nga Berat. Prandaj, korespondojnë disa mbiemra, duke përfshirë dhe cekat. Kuptoj. Cekat janë në Berat, janë dhe në Elbasan.
Po kemi pastaj budat janë tipik edhe atje edhe këtu. Dhe numri familjeve i korespondojnë nuk është parë, nuk është i pakët. Kuptoj profesor. Duhet të themi këtë që jemi edhe në një rrafsh të asaj që quhet Bizant dhe kufiri midis linjës dhe perëndimit thyhet dhe Elbasani është simboli i kësaj gjëje dhe i bashkëtesës fetare, i harmonisë, ndihet në kala, ndihet në zonat midis fshatrave, por dhe qytetrimet janë të shtrezuara. Në fakt është një çik më nga Veriu. Do në është një buffer zonë, tipik është Tirana, që mos t'i marim në Elbasan si gjitha, edhe fakti që pika, ajo, selia e fundit e arbrit ishte në Elbasan, tregon që erdi nga Tirana, sepse selia ka qenë në Tiranë, ka qenë në zonën e, po themi që ne nuk e dim të Priskës. Kur kanë qenë skurajt? Kur kanë qenë skurajt, edhe në zonën e ku është, po themi, në del lumi Tiranës, në Brar, në zonën në Brar, se ka pasur të gjithë kanë qenë kisha katedrale, Brar, emra të shëngjerë, shënmëri që janë në shëngjerë. Patjetër, dhe është gjithë kjo zonë e cila ka qenë vendi ku bësh kalimi shumë interesant. Shpeshherë këta shpalleshin si peshkop katolik dhe pastaj shpalleshin si peshkop ortodoks. Sipas interesave, sidomos në shekullin e 13-14, ku lufta midis tyre ishte akoma për të kapur territoret. Dhe prandaj kjo është vlerë. Është vlerë historike, vlerë shpirtërore, kjo tregon që këtu s'ka pas kur lufta as midis katolikëve dhe ortodoksëve, që në vende tjera janë në Francë janë shoqëruar me masakra, midis brenda të krishterëve, atyre protestantëve dhe edhe katolikëve. Kurse në Shqipëri s'ka ndodhur kur një gjë e tillë. Ajo që dua të them, të kthemi prapë ke shteti, nëse po vim drejt fundit, do të vlerësoj edhe një herë që kisha shqiptare është ngritur nga hiri pas 90-s, ishte një kishë që jo vetëm që humbi pronat e saj, humbi referencat e saj që ishin kishat, por që mbrojtën me fanatizëm nga një grup njerëzish sot nuk vlerësohen, nga Aleksandër Meksi, nga Emir Riza, nga Theofan Popa që ishte kryesori i tyre, edhe Piero Thomo, të cilët bën dhe listën ku përpoqen që brenda presionit më të madh të shpëtonin maksimalen dhe u shpëtua vlerat më të mëdha, u shpëtuan ç'është e vërteta. Dhe u shqiri ikonat, librat, vetë godinat, afresket, dhe katastrofa më e madhe ka ndodhur pas 90-s. Dhe mos kishte qenë kisha ortodokse që vuri dorë për mbrojtjen e tyre, për restaurimin, atje ku pati mundësi, nuk do kishim dot këtë pasuri. Ku ka ndodhur katastrofa? Atje ku shteti shqiptar nuk ja dha kishat, nuk i ktheu kishat. Kuptoj. Kishat dhe manastiret që u dëmtuan pas 90-s, deri në 90-ën kanë qenë me çelës në dorë, kishte roje, kishte kujdestar, dhe veçanërisht në dekadat e fundit ka ndodhur një katastrofë e cila po është në vazhdim. Po humbim çdo ditë qindra metra katror afreske sepse Ministria e Kulturës nuk është në gjendje të mbrojë. Dhe nuk po zgjidhet problemi thjesht ligjor, kushtetuesi, kisha duhet marrë pronat e veta. Çi kanë marrë në 66, në 67, duhet t'ja kthej shteti. Do të thonë nëse atëherë ishte një rrezik kokë për listat që, do të thonë, ju shpëtuat, profesor, emrat caktuar, kishat caktuara në gjithë territorin, sepse dhe territori është nga territorët më të larmishme në Europë. Patjetër. Duke pasur dhe kishat ortodokse dhe kishat katolike, por dhe të besimit musliman. Kështu që duhet i kthej edhe japi mundësi faktorit që i ka ruajtur. Janë dy faktorë, shteti që i ka rënuar në këtë kohë dhe kisha ortodokse që i ka ruajtur. Dhe i duhen dhënë kësaj, kisha ortodokse të gjitha pa përjashtim. Ato që quhen monumente kulturë, s'ka të drejtë i mbaj shteti shqiptar. Të kthej kishës dhe të mbaj përgjegjësinë e vetë, sipas ligjit, ata janë përgjegjës
për strukturat jeni ju, është kisha. Atë e përgjegjës për çka vlerë artistike duhet i ruajnë ata, duhet ndarë puna. E më sigur që në qovë se arrijet kjo dhe luftojmë fort për këtë zgjidhje, do shpëtojmë, do thënë, atë që... Dhe modelit sot në botë janë, profesor, janë në Greqi, janë në Romë, janë në... Pa tjetër, kjo është këshilla ime edhe mendimi im. Ishte kënaqësi që ju kishim, profesor, dhe shpresojmë dhe herë tjetër, do më thënë, të flasim dhe për rrugë të tjera, do më thënë, që janë shumë të veçanta në Shqipëri, që nga koha antikiteti. Është një kënaqësi dhe ju uroj me këtë rast edhe dëgjuesve tuaj krishtlindjet përpara dhe vitin e ri, edhe një vit sa më të mbarë.